Pas kemi të reja, Antonella Berisha është shtatzan. Antonella Berisha shkakton zhurm kudo që shkon, me sa duket të njëjtën gjë ka bërë edhe këtë mbrëmje. Ajo ka folur për disa detaje nga jeta e saj, e sigurisht është ngacmuar edhe për lidhjet e dashurisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kemi të reja nga ty e pyesin moderatorët ndërkohë që Antonella bën lojra fjalësh. Dalina e pyet, mos je shtatzan moj? Çfarë thua ti? Thot Antonella duke qeshur e më pas tregon se nuk është. Madje me punët e zemrës nuk ka asgjë në Terezi. Ajo ka treguar gjithashtu se ka shumë të vështirë të kryejë raport apo të njohë një person. Pra, siç duket Antonella është ende beqare dhe në kërkim të dashurisë.